Giq? E. E, me s'ki me më thonë ti mu naj sen giq? Jo, këtë me të vjetra, që bënë ti, që vyta, ka naj sen të reja, jo e. Pe je be giq nuk po menej kështu me vetë qysh je i mirë qa bone mirë ti qysh je nuk ka kërgjë të re giq nuk po menej kështu sen giq. Po po menej, mos ki me më thonë naj sen për gabimin që e ke bo giq. Felma be koja nënë si. Po mo bre giq qështu, po mos ma prish giq, se unë vetë doshta me thonë krejt deri në fund giq, kuku. Prit giq, pe fillimi pe anisi giq. Hajde. Për gabimin që e ke bo giq, po ta foli. Ma për lëk nuk bëhet, Palma. Cilin gabim? Qysh, cilin gabim giq? Gabimin që e ke bo giq? Gabim, cilin, s'po di, kur pas na bëne gabim? Sot gab, giq, a bedin gabimin që e ke bo giq? Sot e pas na bë? Po de giq? Ai Falma de? Po de giq, ta fola gabimin që e ke bo giq, ta fola. A pe kupton tash? Faleminderit. S'kam më gabim. Jo be giq nuk i po, kejt gabimet giq që e ke bo dhe sot, kejt po t'i foli giq. Faleminderit, ha? Me tani. Mos e bë fëmijë e. E giq, E, a din qysh? fal. Këm me nuk giq edhe di qysh, Po. na jena njerëz giq, a pe din, edhe gabimet janë për njerëz Po. giq. A pe Thojnë gabimin e sotit mos e le për nesër. Po giq, edhe gabimet janë për njerëz giq, edhe di qysh giq, tash, a pe din, nuk ka rëndësi be giq tek e fundit, ka rëndësi që na duhemi giq. Po. Ne vela na jo që duhemi po shkullove për një tjetrin. E, po kishe më kot? E, pa koj giq, ama pikzimi. Hajt kesh. Hajt kaj. Giq, Ha, po ta fola giq se përfundim. Faleminderit shumë. E tash giq, Kap me. kanë giq. Kap me fort veç. Jo giq, jo, se... Kap edhe mos mal shakur. Jo be giq, kanë giq. Dorën kap me. A, po giq, qysh nuk ta kapi dorën giq. E, qa me bo tani giq? Kap me dorën. Po giq, Po shkena me shëtit. po giq, anë giq. Hajde, quti e fora. Po, mama qontën giq. Po e mëre. Hajt giq. E, a po shkojna? E, për Jo shembull, giq, unë e ti det.